Dhe prima mi foli, edhe pse artikuloj fjalit të tipit së më trëm Serbia, nuk më trëm as kush, jam trajner jo edukatori turmës, tekniku De Biasi nuk e ka fshehur tensionin e madh në prag të sfidës me Serbin ditën e njëjtë, si për të përforcuar faktin se ndoshta është ndeshja më e rëndësishme e karrierës së tij. Numri 1 i pankinës shqiptare ka bërë publike listën me 26 lojtarë për dy ndeshjet e fundit eliminatore, duke theksuar se Kuqezin kërkojnë të arrijnë objektivin final, por përballë do të jetë një skuadër që në nivelin teknik është më e fortë e grupit. Një këshill për lojtarët, kujdes 2 minutat e fundit të lojës. Per noi questa partita è importante solo ed esclusivamente per il discorso del risultato. Non ho paura di nessuno. Është një ndeshje delikate. Për ne është e rëndësishëm vetëm rezultati. Ne duhet bëjmë ndeshjen tonë dhe jo të jemi emotiv. Nuk duhet të rëmbehemi nga turma. Duhet zhvillojmë një ndeshje inteligjente përballë një skuadre shumë të fortë teknikisht. Unë nuk kënaqem me rezultat minimal. Nuk kam frikë nga Serbia, nuk kam frikë nga askush. Dhe për mua çdo ndeshje është shumë e rëndësishme. Tekniku ka bërë të ditur se koha në dispozicion është shumë e pakët dhe duhet shfrytzuar në maksimum. Për këtë arsye do zhvillohen dy seanca në ditë, duke filluar nga e hëna. Në sfidën me Serbinë, në fund sipas De Biasit do zbresin lojtarët që janë më mirë fizikisht.